Mirëmbrëma. Të dashur artistë, të ardhur nga të gjitha trojet shqiptare, mirë se keni ardhur në këtë spektakël kaq madhështor këtu në Gjilanin e Kosovës. Janë artistët tanë që i kanë bashku të gjitha trojet shqiptare, që kanë shpu edhe tunelin, i kanë kufit i kanë bashku, disa edhe demarkacionin kanë shku sante me shiku ku do e vendosim. Edhe sante po shohim bjeshkë të nemura gjithandej me artista. E sonte nuk do flasmi për politikë, sepse edhe kryetari sonte ka ardhë këtu jashtë politikës, kemi edhe të Partisë Demokratike të Kosovës. Një e mirë është se gjitha partitë përfundojnë me të njëjtën shkronjë në fund. Domethënë PDK, LDK, AAK, kështu që jemi gjithë të bashkum. Gjithë jemi të bashkum. Na kanë thonë mos me dalë jashtë skenarit, mu më kanë thonë mos me sha, sonte nuk do shaj, po, po. Është problemi dishta diçka e na gazetarët në me kogja rrenca jena. Po thua? Jo s'po tham, po që për Noizyn, që kanë shkru gazeta, thojsha u dek njeri, sonte dul Noizy dhe knoj këtu. Një përshëndetje për Noizyn, jo, a? krejt. Bile, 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 qysh thojshin, qysh thojshin u plagos Noizy, thash t'ja dhom të bojmë veteran të luftës. Edhe në vend Noizit ta kishim dhonë një penzion, a, edhe pse kryeministrin e kemi shumë kështu koprrac, po e pare kollaj. Nuk ka ma keq se me pas kryeministrin ekonomist, se s'jep pare kollaj. Po qeveria s'po na jep shumë pare ne artista, po s'ka gajle. You love Kosova? I love Kosovo. Okej. Je dua. Po, unë e thash që a ke ndëgju për demarkacionin? Did you heard or you heard about the one conflict between Kosovo and Montenegro? So I look Yes. Kosovo here, Montenegro here, so from tonight we have only peace, huh? So Yes. thank you very much. Shumë faleminderit. I love Faleminderit. you and I love Sweden. Je dua Kosova. Okay, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, suksese Eliza për ju. Faleminderit. Suedeze Suksese, vlla. faleminderit. Me mujt krejt nuse qëtu i kisha bo. Të mëdhaja, të bukra, a? Edhe na djemt i kem syreta, dhe t'ja nisin me fol. Krejt na lonshin Suedi, si mësojshëm suedisht, se kështu na shishin të bukur. Kur janë nisë shumë me fol suedisht, tani thash vetë me veti, nështë e pot kur dul Morena Taraku, thash me pot Gjukanoviqi 50 hektar ka më na i fol për ta. A, se dha ajo është i farë kurvani Gjukanoviqi. Ensa, mirë se vjen. Mirë se ju Në gjej. Gjilan. Qenë ke ma e bukur se në videoklip. Për zotin po. Mashallah. Mashallah. Pe ndroj mikrofonin me Edhe ti që. koke ma e mirë se sa në televizor. Ah, faleminderit. Ah. Ne na prishin fytyrën qëllimisht ta televizionit. Po të kallzoj ju krejtë. Që shpunojmë na vetë zote edhe. Me më vetë mu gjithë natën s'kenë të kisha majtë. Se besoj që jam kishë ndru me kaqushën. Që edhe Po, luta veç po nejse. këtë zëpi gruje me këqyrë se krejt u shkri shkrejti. A të shohim të nominumt. Se ajo i thot ta ndroj bravën e derës me këqyrë shumë. Kojshi i ka më në Prishtinë, kështu që s'ka A, rrezik. Në Prishtinë, po ky i Gjilanit erdh në Prishtinë, le. Me koj Drenicë se më në Prishtinë ta pranoj, ama Gjilani. E hajde hajde se me ty kam punë, hajde. Hajde. E para se me fol ky, veç du m'ju kallzu diçka ndoshta se dini as nuk besoni, qaj teksti ma e mirë nona se e bia pi vjerrës tonë u dalë. Pi byrekut, pi byrekut A i pi dalë. byrekut, a hajde pra. Milajm veç me të thonë që je Urime pjesa për më e mirë, çmimin. pjesa më e mirë e emisionit je ti, normal qikat po duken shumë bukur. Faleminderit. Mirë që se pas na marr grun me veti se këtu po ta hajka me djalë. A, Po bra, dhe shë zotë, me e, fotografia, me sene me. Po edhe aja vallaj tash dorën në zemër. Sa Gishtin. Faleminderit shumë. sa sa herë kom ni unë ti kur i bisha atij sene, çu të sen ta. Shumë sene i kom shu Po. kur jam kon i vogël. Po, E, ty thon ata më i norë, të kishëm pas mua e ti dikon. na ke shku shumë e pas një emision unë e ti. Jo, bre, se i Po, kishin ndru shumë. kanalet krejt në Channel X ishin dalë, po leja të falë. Po thua? Ai, E, a, pe merr çto m'ja çu Norës, a që s'e kam problem. qysh m'ja çu Norës? Me ja dërgu të lutem. Këta ka regjiur Kosova për shë zotin. E këto i kanë me kungja këto çika tona llafet. Na të Prishtinës. E, Milaim, që tash kena me ftu një çikë shumë të mirë këtë në skenë. Për çikë nuk e di, femën të garantoj që Mirë dhe po, femë. si. Hajde. Okej. Okej. E ftojmë Morena Tarakun për Ai! mendoj Na Për veç mendo- dalë që këne. Best hip hop. Mos e Të shkoj për masë që të dejnë malzi. knaqësi me marrë çmim, po knaqësi është ma shumë i dekoru kolegët. Vallaj, Morena e bo si vera e kuqe. Edhe krejt vjet po të shkojnë byth prap. Faleminderit, kompliment i mirë është kë. Për një me tash t'ju kallzoj diçka, në Suedi ka femna të bukura, normal. Kam qenë bajagi në gjysmën e botës veç femra të bukura si shqiptarët në botë s'ka. Edhe unë pajtona me ty. Sonte e kena marrë bukën se boll po del. Labi knej, labi anej, a beso ka herë frigoriferin mi qelu të që po m'del labi. Atëre labi janë Okej. skenë, Milaim. një duar Labi trokitje, dëshmine, sonte labi mirë kam se i vjen. Sonte, a? Enca, hajde se ma herët nga të Milaimit ke kështu që ta vojmë një selfie bashkë Aj, tret. ku, ku për neve inshallah Hajde se- dona për i grus me sonte. Bile di që Edhe një për më të mirë, Shqipëri. edhe një më të mirë. Bon edhe një më të mirë. Edhe një ma të mirë. Pi puna dora Milaim. labit, o. O, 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 opa! Valla, Sonte ki mund ta prej grus. valla Milaim që tash jo mu do, po mu të ranu. Po, e din gruja kur të puthen femnat, mo veç që qonat puthen qashtu. Faleminderit Enca shumë, I love you. Erblina Baleci, do me thonë është gazetare në portalin Express dhe në Express Rose. Po, Me, me Faleminderit qëllim shumë. për i notit Beratit ta ka bo. Sigurisht, tu e di që është portali ma i madh në Ballkan, edhe që i kena mujt Ma, që mas moti. temit. Krejt po me vjell në shkrime, qysh ma i njore. Milaim, apo do kënë këngëtar si shkrime që shytën ditim na në portal? Po, po veç ju një mësu me vjell pej meje, krejt shkrimet po me vjell me. Nuk është e vërtet. Kjo pej Malit Zi ka ardhë. Drenicë, Mali Zi. Po, dhe presë shqiptarët Mali Zi, Milaim. Po, dhe po, po ti po na bash erë në kufi, po s'ka rëndësi. Jo, jo. Po, afër kufinit, është shumë e vërtet, ma ne. Për punën e këtyne të Ekspresit, që çka thanë një milion, s'di çka e njeva mbrapa skene. A, Ju a e keni po me kalloshin, jav kum ftof 3 milion klikim hej kam. E në vazhdim El, ftojmë përfaqësuesin e Radio Televizionit të E, Kosovës. une po iki që tash se ata si doraj heq. E di, a, e di. Une edhe qeveria e vetë vendosja me mujt këta, me patligjona i mysëm. Artist të dashur, publik, teleshikus të radio televizionit 21 edhe Ziko TV, nga Hollywoodi kemi ftu një aktor shumë të famshëm, i cili është befasi e mbrëmjes, që do vije sonte për para jush, George Clooney. Hello sir, good evening. Hello. How are you? Unë jam Enisi, kjo Enis mirë se ke ardhë. Noize, a din më me skiju një me? Se ju në Shqipëri veç në Lëm tonë. rahat tash. A ka me kallëzuj sekret që tash mos i të mbarajsh. Ku dallojnë femnat e Kosovës me të Shqipërisë. Mas si ti falenderoj Okej. gjithë juve, um, sidomos fansat tonë. Uh, sidomos fansat tonë. E, Ensa, me, ti ndoshta e din që e kam nusën nga Shqipëria, nga Tirana. E, jo, nuk e di. Okej. Ma dërgoj një mesazh edhe tha që e ftoj në darkë për shkak të inspirimit se e din që sonte E pas ke nusën open-minded. do kërsosin kusinjat se të na këtë nërë brezi jam si si që të shumë me vlu kusinja u bajke diçka. E do mi kallzu Noizi diçka. Shikoj vajzat kosovare edhe vajzat e Shqipërisë vetëm këtu dallojnë. Se këto merren me not, tona ty nuk molla janë ma të gjata, janë pak ma, ma rrafsh. Faleminderit shumë. E di që i vëzia s'pajtohet me mu, nal t'ja shoh grun. Ella pajtohet. A, a kam drejt i vëze? Po ti një qëner grun tanë të radio për shikon, tash unë njëherë ta poshtë thonën, hajde. Ani të thonë, të thonë një kolegi këti na zonjë, veç puna jote e këqyrsha televizionin e Shqipërisë, aty të do kompliment, edhe i vëzia, vazhdojmë. Mela e mirë. Jo. Po shihesh valla diçka ka fundi. Ku me qenë mirë, afer Encës. Tash pe di pse ka pos në Shkup e në Kosovë tërmet se ardhë kjo. Qysh e di unë një sekret, ti gjermanisht fol dhe që anglisht nusja të kam mësu. A qështu? A të vetë këtë që po të në? A? Në anën tjetër për gjaku. A, faleminderit. A, si drejqe. Që, a pëshë se ki burrën bash burrë të mirë. Për që ato dhe ku marrë, nuk e kom lo vetë. Nuk e lo vetë veç ditën kur punon. Mirë se keni ardhë. Që se mundeni me ardhë pak ma shkaku i ndriçimit. Faleminderit. Nusja s'ka nevojë se është e rregullume, po kryetari pak. Nuk e lo vetë. Ha? Pe di, pe di, ama shkaku i ftyrës, kështu, tash ne po dukemi bukur, edhe fitus është. Edhe kaq. Noizi. A e sheh xhelozja? A e sheh? Stirri të hiq. A je si mami, a si babi? Ha? Si Noizi. Ha? Po, jo mirë e ki. Edhe, edhe vajza jem krejt në Ema Bozit po i ngjan. Se pa plot, dëshiroj të them diçka kështu publikisht, e shpresoj që kam dhonë atë maksimumin tim. Arsyeja që kam marrë sonte me udhëheq këtë spektakël i kam dy arsye. Arsyeja e parë është babai im, i cili ka punu gjysmën e jetës në Gjilan, në Moravë të Binçës edhe në Soliter të Gjilanit, që vërtet më ka bo me dasht shumë Gjilanin edhe rrethin e Gjilanit dhe arsyeja e dytë është e madhja Edona, që është një producente fenomenale, që ka marrë edhe faleminderit Edona, faleminderit familjes tane, faleminderit Ziko TV edhe gjithë juve që jeni sonte.